shkon në 212 numri të prekurve me COVID-19. Nga 111 teste të kryera në 24 orët e fundit, kanë rezultuar pozitiv 15 persona. Zëvendës Ministre e Shëndetësisë Mira Rakacoli u shpreh se harta e të prekurve tashmë është zgjeruar me mirëditën, u është konfirmuar një rast pozitiv. Janë testuar 111 persona të dyshuar dhe janë konfirmuar pozitiv 15 raste me COVID-19. Në të gjithë Shqipërinë, deri në këtë moment, janë testuar gjithsej 1436 raste të dyshuara dhe numri i atyre që kanë rezultuar pozitiv për COVID-19 tashmë ka arritur shifrën 212 raste. Në Tiranë ndodhen 121 raste, në Durrës 12 raste, në Lushnje 4, në Elbasan 5, në Fier 22 raste, në Kavaj 4 raste, në Rrogozhin 2, në Korçë vijojnë të jenë 12 raste, në Vlorë 5 raste, në Shkodër tashmë janë 5 raste, Lezhë 5 raste, në Berat është vetëm një rast, në Hasë vazhdojnë të jenë 2 raste, në Kruj tashmë janë 5 raste, Tropoj 3 raste, Puk 3 raste dhe Hartë si që thami shtohet edhe Mirdita me një rast. Si pas burimeve, personi infektuar në Mirdit është i administratës së spitalit të Rëshenit, i cili është prekur me COVID-19, ndërsa dyshimet janë se ai është infektuar pikërisht gjatë punës. Me njëherë janë marrë masat për karantinimin e personave që kanë pasur kontakt me të infektuarin, mes të cileve edhe nga personeli i spitalit. Fatmirësisht deri më tani asnjëri prej tyre nuk ka shfaqur shenja të sëmundjes, ndërsa nga të infektuarit sipas Rakacollit, vetëm 76 janë dështruar në spitalin infektiv, u 6 ndodhen në terapi intensive, ndërkohë ka arritur në 7 numri të shëruarve në 24 orët e fundit, dy prej të cilëve janë mjek të spitalit Shefqet Ndroqi. Në shërbimin infektiv aktualisht ndodhen 76 persona të shtruar. Prej tyre 6 janë në terapi intensive dhe 4 tashmë janë të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavion është në gjendje të stabilizuar. Kemi 7 të shëruar në 24 orët e fundit, gjë që e çon numrin të shëruarve nga COVID-19 në Shqipëri në 40. Ndërkohë, pjesa tjetër e të infektuarve janë të vetë karantinuar dhe të vetë izoluar në shtëpi, ndërsa numri i viktimave është aktualisht në 10, po ashtu Rakacolli ka bërë edhe një herë thirrje për qytetarët për të respektuar rregullat dhe të qëndrojnë në shtëpi.